Më tepër janë pampersa se peshqit që ka. Për të 60 vjetë. 60 vjetë. Nuk është qëllimi veç me nxon peshqi ka njerë, qëllimi është thjesht relaksim. Është hera parë që jam duke mësuar. Edhe peshkimi është diçka e veçantë që jo gjithkush mund me bo, po flas me ashta me hudh grepin po, vetëm vyn nerva, vyn me pas përqendrim, vyn me pas relaksim edhe që është durim, para se gjithash. Kenana, është e vërtetë që me fol i largon peshqit prej vendit? Po nuk është mirë me pas zhurmë. Nuk është mirë me pas zhurmë. Unë po pyes ka dale, pra. Sa peshqi i ke nxonë sot? Pa jo edhe qaq, nuk është qëllimi veç me nxon peshqi ka njerë, qëllimi është thjesht relaksim, edhe që është tash mu tërhek prej jetës rutinore, sepse për një moment caktum kur je në përqendrum në grep ose në tapë që e quajnë ndryshe, thjesht që ai një osh, dy osh apo çfarë do kohe, nuk i ki met dika tjetër, dhe më thonë prej rutinës largohesh edhe thjesht bën muni të relaksum, bën muni të qetë. Që që është shumë normale, është pjesë e peshkimit edhe ajo do thotë nga një herë se nuk e dim sa çfarë thellësie është. Ka një herë mund ndodh që kapet në ndonjë deg ose ndonjë barishte. Kështu që është pjesë e peshkimit, nuk është, prandaj nuk bëhem nervoz me çto gjëra. Thonë që ajo është kryesore edhe peshkimit që nuk presim gjithmonë veç peshqi me pas, po është pjesë e peshkimit, është pjesë sikur çdo sen që është pjesë e jetës. Është hera parë që jam duke mësuar. Vetëm çka vyn është koncentrim edhe dashni dush me pas për peshkim. Që sa vite boni peshkimin? Për të 60 vjetë. 60 vjetë. Unë jam 74 vjetë plot në komush, po dalë çdo vjetë peshkim. Tash për tash kom lejen 3-4 vjetë për gjithmonë, si veteran peshkimit. Që kjo është një hobi shumë mirë, është një relaksim, është një qetësim. Unë kom nevojë edhe se jam diabet jo. Edhe po dishe këto. Pak, po. Jo, unë s'jam shku ashtu për peshk madh, unë gjithmonë si peshk standard. Si, Modest. Po, modest. Vetë ajo s'dihet çka qillon atë, ma, ma tepër për çka peshk. Në cilët liqene tjera dhe ujë dhesa keni Unë krejt liqenat e Kosovës jam konë, Radoniq, Bados, që kjo Batllau. Në për reka për para, për të tash somet mo në për reka, se janë, mo tepër janë pampersa se peshqi që ka. Se më kom pi ujin prej rekës, qa që ujë pastër që ka. Po që tash mo nuk kom et atë. Si janë bo ato shtëpijat, këtë kanalizimet i kanë lidhë në për reka, ashtu që as peshk edhe me në zonë aty nuk ka ata i peshk.